Kryesht shtetasi si Dion Tabaku, i cili u plagos me armë zjarri mbrëmjen e së anës në kryeqytet. Ngjarja ndodhi në rrugën e Librës, teksa 27 vjeçari ishte duke udhëtuar me motor. Nga spitali i traumës, ku ndodhet për të marrë mjekim, ai akuzon policinë se e ka ndaluar pa të drejtë, e ka dhunuar dhe plagosur. Dhe i bjes rrugë që shopët e bërë autori për bosht, aty një tyma të rrëmë shpesinë e mërë në arë dhe bjimë e kokë në asfalt. Dhe do të qojë, edhe ndërkohë aty tas dyrë pësit apra, për një plumë të rrëmë në kapin kongë. Plumë i ka një këtu, e ka danë kratë tjetër të rrëmë. Me një plumë të kanë qëlluar? Ka shti 4 herë, po një më kapin, në rrëmë. Madje, ai akuzon se policia po përpiqet të manipuloj provat, ndërsa akuza ka dhe për mjekët e spitalit të traumës. Sa pas pikë arsyeve me Valerio Musa kanë qenë shumë i rregullt me dokumentacionin në çdo lloj. Shmangu shumë gjëra, shumë as kartela së lloj gjëj kanë fshirë faktet se policia bë detyrën e vet. Po së shteti. Për ngjarjen, shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave ka nisur dy procedime penale. Për të plagosurin shprehet se ka nisur procedim për mosbindje ndaj policisë dhe drejti mjeti pa leje qarkullimi. Për media në sqaron se gjatë lëvizjes në Porugica, i riu është rrëzuar nga motori dhe ka vijuar lëvizjen me vrap. Punojnë si policisë më afër ti në ndjekje e sipër, ka dyshuar se ka patur në dorë një send të dyshim si armë zjarri. Ndaj efektivi ka nxjerr armën e shërbimit për ta mbushur për çdo eventualitet a rrezik, duke kryer qitje të pavullnetshme. Po ashtu bëhet e ditur se dhe ndaj efektivit, SHÇB-a ka nisur procedim penal. Për ngjarjen ka reaguar edhe Partia Demokratike, ku një grup deputetësh kryesuar nga Ervin Saljani vizituan të plagosurin në spital dhe i garantuan atij mbrojtje.